Përshëndetje. Unë jam Eglisi. Jam mësuar me habin e njerëzve për lukun tim. Nuk është puniku. Kështu jam. Bio nga Cerriku. Ëndërroj të jem aktori më i Hollywoodi. Duhet shumë punë dhe shumë sakrifica. Dhe të ikin nga Cerriku. Deri tani po më ecën. Ishim në fshatin Shtërmend në fillim. Do me thënë, destinacioni jetës, Shtërmend, Cerrik, Tiranë, Hollywood. Babi më solli çdo javë në Tiranë në kurs aktrimi. Bëja garë me shokët. Njëri zbrisën nga palati për 70 sekonda, lëfutja në trajnim. Unë bëja 70 kilometra për të hyrë në Tiranë dhe hynini mësoj në mësim. Dhe ja, sonte jam në Tiranë. Faleminderit. Për pak kohë do të jem me ju. Kur e lash fshatin para një muaji, çfarë nuk dëgjoja për qytetin. Jo po nuk jetohet, jo po zhum, jo po trafik. Dhe në fakt, se kam patu keq. Është ta akonga dhe me keq. Po ku kasi fshati, ajer i pastër, pem të larta nga do. Në qytet, edhe pemet janë si, elon prace. Nuk i lënë dhe gjata, se a kalon kërë ministri, fe i bënë konkurencë. Po në fshat ka lezet, të zionë gjeli sirop. Ki. Po jo si këtu, gjeli në ka zëvëndësuar komshin unë gjitur. Që në pritë të mëngjesit, i qërët gruasit ti. Ajola, ku e kam qërapen, ku e kam? A durohet, kur me ndohën pas qërapen se majtë, do kërgoj tjetërën. A thua e shkon vonë për në punë? Jo. Zitonë se e besin shokët e kafenea po shpalatit, për sa shëtheme të mëngjesi. Se punë ka, por nuk ka profesionistë. Po të bëtë zemra malët të në fshatë. Del në dritare. Prek lopën, të përshëndet. Gjithë gëzim. Këtu shikon komshinën që ndër rrobat. Shitë pasyre mos të të flasi. Në faktë, nuk bën si lopë, por nuk dipë se mua me merë malë për lopën në fshatë. Fshatin me qytetin e krahason buku një poeti ka dundi dim. Sulo Belshi, që i thoj qytetarit. Ti fle në shtratë, unë bilëndim fle. Ti shiesh në pasyrë, unë biliqen atje. Ti ecën në biqilim, unë bi barkë të ri. Ti pi verë të shtrejnë, unë ujburimi pi. Sa bukur. Po që poezia të ndimodhë dhe gupën shërë. Një ditë, duke u gritës me një shok, shpika vajgje vetë. Ti se mu e shtërën në stinë, unë top lajë 365 ditë. Tu të mbronë polici, mua qeni im besnik. Plasi shërri, aj, o katunar! Më shajti pisë, dhe unë ja kam plasë, hip, hop! Ti gjumë dhe rëndrekë, unë qohëm që pak dhirë, dhe ja kam shërën nga mami. Mami jo gjënë parfum, e imja plot freski. Nise, nuk doja me bore klamë Sulo Belshit, po kam dhe gjuar që edhe i këto vajgje i ka kopiua nga poet Gjerman. Dhe doja të verifikoja. Po unë ma, ato i kam të mijat. A kthejemi të Hollywoodi? Eglis Katunari, aktor Hollywoodi. Katunar, po Katunar bioma. Po me gjithë këtë famë si djetë, duhet kujdesë në nabëj nga gjithë. Ma ka thënë dhe gjysha, syri që angurin e jo me njëin. Daj ka menduar do marë hajmalin e gjyshes. Hurdër, a të më të madhen që të më mbrojmër. Se sjaftë të disa të famë që mund që u rritët në ndjeme të parë. Dharë nga vinë, e din ju që si nan hodha që këndonë sot në skenë, në ekran, dikur, këndonë të dikdera e banjës e dhëndrit, në dasë ma fshati. Dhe njëherë u vënua dhëndri sa i doli fyti si nanit. Pra ndaj e ka zërin pak të njëru i shkreti. A grën lakaj punon të në minjerë dhe thoshte. A do shombi tokë. He, tani është në gjithë të humorit. Me që rruga ime shkon për Hollywood, unë nga fshati nuk dhe le pa marrë dhe balon tim. Se për të s'kam ku vete, e kam ikë për kokë. Le të bërë dhe i pak i famë që mënden nga Hollywoodi. Sa do t'i ndajmë unë fshatit, nuk ndajtë fshati për meja. Para një jave kam pa një gjare që po mi përmbysë ondrat. Po dhe gjoja zhurë makina shushtaraka amerikane. Marinëse që futeshin dhe pusha e misrit në Cerrik.
një kines bërtiste me të madhe. Action! Po, digjë një makinë. Flaka në qilë për shkonte. Pytëm se qëfa për ndodhë. Na thanë që për gjyrohet një film Hollywoodi. What? Si ka mundësi? Unë nuk durova më dhe odha direkt nga dritarja. E ndrydha pa këmbët. Për jashtu, me vrap, qalë shkova të kësheshi gjyrimit. Way live! Një gjuante automatik dhe qilit. Ta. 7 veta rëzoshën për to. Një oficer 2 metra u përqafua me një femër. Ajo ishte gjatë saj, sepse e kishin hipur mbi një stol kaq të lartë. Do me thënë, unë aty kuptova që Hollywoodi qënka me cërik. Pra unë dashkam të shkokam atje. Kurse ata vinë qënka Amerika, djegin makina këtu, shkelin fushën e misër të lamëve dulgisurit ku punon dhe jajin. Po që kështu, pse ndërroj të shko në Amerikë? Atëherë, unë paskam njëndër Hollywoodian me cërikë.